Janik, Jani, Ojzana, Kjani, na to maja ku Juhani, na to kroje ku Jupini, na to hije ku Jurini, na to vave ku Valzoni. Kjani e lot mos i pushoni, përse ta shëll na to cura, kanë me met një tabura, ma që kujdesi kënë rritun, në armën luqi pa të dëvaditun. Por lep desin s'kanë shkat presin, desin po su kanë dekt paret, e ta marin e vesh shqiptaret, se ashtë ma mien në në dhebu kja, se për të qalë në ndenë në shtja. Anit, Europa mryte nyt, cilës dreqja plasit dë zyt, e marën masë shë. E ka shtesponi e bani gjyqin që të njipat e kastriotit, shkjeve të Balkanit ur të rinë masodit. O, për shqiptar, pleqnu e ka Europa, që shinja të në ur të rinë për dhe cilët kishat rënua kanë me topa, e ndjep foshqet e njoma u a kanë pre, e që të ndertat të dhasha u a kanë korit për dhuni, dhe rrugave bame i kanë me dekun uni. E masodit, shqiptarët në gjut huj do të flasin, gjaksave të vetë do të banjë të tunë gjatjeta, hajnat laper zotni do të thrasin, e të parodi do të paguin të paket të djeta, me armë shqiptare nam gjithë monen za, soje shqiptarit qka u do të rrisët në kam. A vaj, a kop, a ka ma zing të jetë, a ka si i bat kujma të përdhune. Qka do të bëjnë thu ta shqiptar dhe shkret, ata që ndeka gjakse nërbeut që shekullim hajti ka për burat dheut, qka bëjnë shqiptarët? Kanë fiqe kastraveca, e binë mastike, qesin petan uj, e ngrehen rrugës e frymen si kjeteca, e rrinë tuk qyrën u dhe su shtarë të uj, ale kanë kësule i qytë, a se ka pelë, a e ka u biqari kalin atë, apo pelë. E anë me dhe të parëve shkën të atu i kërku në i kajrapil gjatë në i tagal, o jo, mos drunë, jo për me luftu me malazdes shqyma me Serbianë, po me mund me nëzirën kundë në i grosh, tur në e të beton e inglis balosh. A tur për marë, bura le e rritu marë, mizore ndore që fatosat parti kanë pas, mbe ne i kështu sot të pitun, si tekun i dvore, sot që imri ka sosa smirës me Shqipni, e Shqiptarëve, e u shukat dhe u shukan dhere të parëve, këtu, u Shqiptarë ku kam ku ili, mëreni burave, maroj Kosova janina hupi e noshta të peleli, shkoj manastiri Tibra dhe Gjakova, venet matë mirën e nej mori shkjau, e qka është mazine vla me vla në ndau, mkam bre vura, mkam! Shkajnim zheon në furgat grave si të rolet qia, ashtur për zotin shur dhe u Shqipnia, mëreni burave, ku shtrim! Ku shtrim o gjallë me nderë, o tekun gru e trim. E në kjoftë se lypet për tim nush me smni, që fni të badë në i shqiptarë në ferore, që mu të këmë kini merë një mbani fni për shqiptari, me shuë që do një mizore. Edhe pa mu shqipnia kjoftë të rënoftë, e zanisaj për jetu të rashgoftë. O rënoftë shqipnia, e për si krypa ndri, e për që kanë dhe e thotë një fjagata, u shëftë me arë, me farë, me manevri, u shdo shqiptarë që zbrohet me za, u shdo shqiptarë që zbrohet muzdaj, rëvë Shqipnia, rëvë kamur i sajë.